Jemi në hapësirën e të ftuarit ditës, kam kënaqësinë të kem bashkë me mua në studio zotin Redi Muçi, përfaqësues i organizatës politike. Zoti Muçi, përshëndetje dhe faleminderit që pranoj ftesën. Faleminderit për ftesën. Në një shkrim të mirë shtjelluar nga ana juaj në rrjetet sociale, keni shkuar deri diku kundër idesë së kryeministit Edi Rama për thithur fuqi punëtore nga jashtë kufive të Shqipërisë për të marrë me gjithë këtë fazë të rindërtimit pas tërmetit të 26 nëntorit. Pse realisht e kundërshtoni ose duke e parë më gjërësisht, pse e kundërshtoni? Po, për ta thënë me fjalë shumë të thjeshta, çdo që të pyesësh në Shqipëri për arsyet se pse vendos të largohet, të emigrojë jashtë vendit, në 95% rasteve do të thonë për punë. Për shkak se nuk gjen kushte pune të përshtatshme në Shqipëri dhe rrjedhimisht qofshin këta punëtorë të krahut, qofshin pastaj edhe njerëz të diplomuar, të rinj të diplomuar, të cilët nuk e gjejnë veten në Shqipëri. Kështu që për mendimin tim këtu kemi të bëjmë me një krizë e cila është shtrirë në këto 30 vjet dhe vetëm tani me tërmetjen e 26 nëntorit është përkeqësuar se është kthyer në një gjendje emergjence. Dhe këtë vëmre me vetë faktin që kemi të bëjmë me një valë të tëra emigrimesh jashtë vendit, të cilët pikërisht pra nuk e gjejnë kushtet e përshtatshme për të ndërtuar jetën këtu, dhe kjo vjen kryesisht për faktin siç e përmenda pra se nuk gjejnë kushtet e përshtatshme pune. Në këto kushte, kur jemi në një situatë emergjence, ku praktikisht duam të rindërtojmë vendin, atëherë nuk kuptohet se kemi do bëhet fjalë për vende të reja pune. Propozimi i kryeministrit është që të shkojë dhe të marrë krah pune, fuqi punëtore pra nga jashtë vendit. Dhe kjo për mendimin tim është një gjë absurde. Është një gjë absurde sepse duhet ngritur edhe çështja në këtë situatë emergjence ku jemi. Se cilat janë kushtet në cilat pse kemi arritur deri këtu. Sepse për mendimin tim ky propozim është si të thuash që ne duhet të shkojmë në luftë, por menaxhimi i ushtrisë nga generali deri tani ka qenë skandaloz, ushtria ka dezertuar dhe tani si t'ia bëjmë të gjejmë mercenar për të bërë luftën. Pra është një situatë, ne vuajmë nga papunësia dhe duam të marrim punëtorë të tjerë krahu këtu. Prandaj në këto kushte lind pyetja, cila është situata reale në vend, domethënë. Dhe po të vëmë re me të dhëna të para një viti nga revista Monitor, bëhet fjalë për 227 projekte të reja, të cilat po ndërtohen ndërtime pra, të cilat po ndërtohen vetëm në rrethin e Tiranës, dhe rreth 388 leje të reja ndërtimi që e rrisin hapësirën e ndërtimtarisë në Tiranë në masën 80% me një vit më parë. Kështu që kemi të bëjmë me një fuqi punëtore relativisht të madhe, e cila është e angazhuar në sektorin privat. Dhe po ta keni vënë re, bëhet fjalë për punëtoria e cila punon me 3 turne, pra për 24 orë në ditë, në mënyrë që ta përfundojë sa më parë ato objektin në cilin punon. A nuk mundet që në radhë parë të angazhojmë këtë fuqi punëtore që kemi, dhe më pas të mendojmë pastaj se çfarë do bëjmë për nevojat shtesë nëse këto ekzistojnë. Po edhe nëse ekzistojnë këto nevoja shtesë. Ajo që thot kryeministri që ne do ndjekim thot sepse ky është një propozim i vjetër, siç e kam përmendur vetë shkrimi im, që ka ardhur në fakt në vitin 2018 nga kryeministri, sepse nuk ka mungesë fuqie punëtore vetëm në sektorin e ndërtimit, por edhe në fasonerie në industri të tjera. Atëherë në këto kushte lind pyetja pse largohen këta njerëz? Dhe kush do t'i zëvendësojë ata? Dhe përgjigjja e kryeministrit është që ky pra afrimi i punëtorëve nga jashtë vendit do ndjeki modelet e Bashkimit Europin. Dhe më lejoni që të gjykoni ju të më thoni pastaj të jap 2 modele të ndryshme dhe më thoni ju pastaj se ku përshtatet më shumë Shqipëria. Një model është modeli i Katarit. Katari ka fituar të drejtën për të mbajtur, për të organizuar Kupën e Botës në vitin 2020. Dhe Katari praktikisht është një shoqëri e organizuar e qeverisur nga një klik, nga një elitë miliarderësh, të cilët janë aq të pasur sa kanë mundësi që të blejnë ose të korruptojnë edhe zyrtarët e FIFA-s për ta për ta luajtur, për ta mbajtur pra Kupën e Botës në një vend me kushte ekstreme të temperaturave shumë të larta, pra do detyrohen të ndryshojnë oraret e lojës. Megjithatë, për cilën është akuzuar zyrtarisht se blateri. Por një vend në të cilin pikërisht rinia e vendit ka emigruar për shkak të kushteve në cilat jeton pjesa tjetër, pjesa më e madhe e shoqërisë. Dhe prandaj detyrohet si vend të sjellë punëtori nga jashtë vendit. Dhe kushtet në cilat këta njerëz punojnë janë kushte të cilat janë po t'i quaja skllavëri modern, sepse me ligj deri para një viti po të kontrolloni
Në internet shifni gjeni plot artikuj, Amnesty International që është një kompani cila merret me të drejtat e njerëzit dhe ka ngritur si shqetësim për shkeljet e drejtash së njerëzit dhe të shkeljen e drejtave të punëtorëve në Katar, pikërisht sepse me ligj deri para një viti kërkohej leje zyrtare nga pronari që të kishte punësuar, si për të lënë punën, ashtu edhe për të larguar nga vendi. Pra, konfiskonte pasaportën. Praktikisht po bëhet fjalë për nëse ti nuk je kënaqur me vendin e punës, je i sklavuruar që të punosh aty deri në fund. Dhe ky është një model. Dhe madje ky është një model i cili nëse un kam qenë vetë më ka rënë rasti, kam shkuar në zona periferike të Shqipërisë, kam folur me njerëz që janë edhe të prekur nga tërmeti i fundit, dhe ata më kanë thënë që fëmijët e tyre mendojnë për të emigruar në Katar, megjithëse njohin gjitha këto gjëra. Sepse fundja ajo mundësia e pagës që mund të merret aty, prapë në një farë mënyrë justifikohen atë sakrificën e madhe. Atëherë kjo ngër pyetjen se në ç'kushte jemi këtu në Shqipëri, që njerëz zgjedhin të emigrojnë në Katar. Dhe ky është njëri model. Modeli tjetër janë vendet e BE-s. Atëherë për çfarë jemi duke folur këtu? Jemi të folur për standarde në vendin e punës që janë shumë herë më të larta, jo më se në Shqipëri se në Katar, por edhe se në Amerikë. Pra kemi të bëjmë me kontrata kolektive, sigurisht me organizimin sindikal në vendin e punës, sigurisht me një pagë minimale e cila është një pagë e jetueshme, shumë aspekte të tjera. Dhe nuk ka emigruar njeri nga vendet e Bashkimit Europian, që kanë ardhur emigrantët, janë kushtet e mira ato, kushtet e punës të përshtatshme të mira që kanë thithur emigracionin. Atëherë kujt për këtyre dy modeleve i përqasemi më shumë ne si vend? Ne jemi vend i cili për cilin kryeministri del dhe krenohet se nuk ka sindikata. Që do thotë çfarë? Do thotë që një person i cili ngrihet në orën 6 nga gjumi, shkon në punë dhe kthehet në shtëpi në orën 4, kryeministri jon thotë që këtij personi mund t'ia shkelni të drejtat, hajde investoni në vendin tonë se me këtë mund bëni çfarë të doni. Të gjithë jemi të punësuar, të gjithë jemi punëtorë të këtij vendi. Dhe fakti që jemi të pa organizuar në sindikata është një keqje e madhe e këtij vendi, jo thjesht për ne si punëtorë, por në terma më të përgjithshëm për demokracinë e vendit. Nëse vini re se çfarë duke ndodhur në Francë për shembull, kemi grevën më të madhe të përgjithshme në dekadat e fundit, e cila ka nxjerrë në punë rreth 800.000 punëtorë. Por ama këta njerëz nuk u ngritën një ditë dhe thanë ne do shkojmë në grevë. Janë të organizuar në sindikata. Janë të organizuar në sindikata dhe kanë mundësinë për të organizuar, për të kundërshtuar një ligj që në rastin konkret është ligji i pensioneve, reforma në pensione që e përmend edhe kryeministri jon, dhe vendosin të reagojnë duke pezulluar për shembull nga 16 linja metroje që ka Parisi, vetëm 2 janë funksionale në këtë moment. Pra një paralizim total i ekonomisë. Por ama bëhet fjalë për organizim sindikal. Në vendin ton jemi në këto kushte ku unë si përfaqësues i subjektit të organizatës politike jemi i njohur me problematikën që ka ekzistuar prej vitesh tashmë në minierën e Bulqizës dhe prej disa muajsh jemi angazhuar që t'i ndihmojmë ata minatorë të pakënaqur të ngrenin një sindikat të tyre. Dhe kur më në fund ja dolën ban që ta ngrinin një sindikat, atëre Samir Mane, që është oligarku më i pasur i këtij vendi, i cili ka monopolin e kromit në Shqipëri. Që mos harrojmë, kromi është një pasuri kombëtare dhe ai ka praktikisht monopolin e kromit në vend, sepse ato subjekte të tjera asnjë konkurrojnë fare de facto. Dhe megjithatë, në momentin më të parë që ne pas peripecish në gjykata u ngrit një sindikat e cila ishte posaçërisht e pavarur nga influencat e partive politike dhe nga interesat e kompanisë, menjëherë e goditi duke pushuar nga puna 2 prej krerëve të saj. Në mënyrë të palishme, në shkelje të kodit të punës, që shpreh qartësisht faktin që drejtuesit e sindikatave nuk mund të pushojnë nga puna pa pëlqimin, miratimin e vetë sindikatës. Pra ne jemi në këto kushte, ne nuk kemi asnjë të drejtë në vendin e punës. Atëherë kur bëhet fjalë të thuhet tani do sjellin punëtorë të tjerë, kush do jenë këta punëtorë? Nga Afrika, nga Kina, nga do vinë? Në ç'kushte do jetojnë? A do jenë këta rival, a do na shtyjnë ne të tjerëve të emigrojmë pikërisht sepse këta vinë dhe do punojnë këtu, pra do lindi një konflikt tjetër i tillë. Apo do duhet në fakt që si çdo vend tjetër i cili si çdo parti e majt moderne sot në botë, po të vini re, pra po të merrim rastin për shembull të Jeremy Corbyn, Partisë Laboriste në Angli, të Bernie Sanders në të Demokratikëve në Amerikë, po themi edhe Podemosi në Spanjë me radhë. Janë të gjitha të majta të cilat në fund fare kanë bërë një kthes radikalisht majtas, po t'i krahasosh me paraardhësit e tyre. Pra, me Clinton, me Obama, me Tony Blairin ose me Gordon Brownin. Pra është një qasje e vërtet realisht majtas. Pse nuk e bëjmë dot ne këtë gjë? Ose pse të paktën nuk kemi përpjekur ndonjëherë ta nisim në raste?
Mendimi im është ky, në mënyrë që ne ta bëjmë këtë, si shoqëri në radhë parë duhet të ndërgjegjësohemi se në ABC-n e demokracisë, një vendi të lirë dhe demokratik, është organizimi sindikal. Pra të gjithë edhe ju që jeni punonjës gazetare, edhe mësuesët, edhe unë që jam pedagog, edhe kushdo tjetër, edhe punëtorët sidomos, duhet të organizohen sindikalisht në mënyrë që të fitojnë të drejtat e tyre. Dhe është më pas ky organizimi nëpër sindikata që i hap rrugën edhe alternativave politike të majta. Sepse edhe fushatën e Bernie Sanders dhe të Jeremy Corbyn kemi një mobilizim masiv të rinj studentësh kryesisht, por edhe sindikatash të cilat janë ato promotorët që e shtyjnë përpara. Dhe nëse flasim për një të majtë realisht të majtë dhe moderne, atëre pika kyçe do thoja unë që dallon atë nga të majtat e tjera të llojit që kemi ne këtu në vendin ton, është ky propozim që ne do të taksojmë oligarkët ose në rastin e tyre ata më të pasurit po themi, do rrisim disi taksat për më të pasurit e vendit, ata s'kan oligark, në mënyrë që çfarë? Në mënyrë që të financojmë projekte zhvillimore për vendin, në mënyrë që të rrisim numrin e infermierëve, të mjekëve, të zjarfiksëve, të ofrojmë arsim publik falas, në mënyrë që të krijojmë pra një rrjet sociale e cila mundson mirëqenie sociale pra. Përqendruar edhe një herë tek ai propozimi i kryeministrit sa i përket thithjes së krahut punës nga jashtë kufijve të Shqipërisë. Ktu mund të flasim dhe për shqiptarët që kanë emigruar dhe mund t'i rikthejmë përsëri në vendin tonë, por edhe gjithashtu për shtetas të huaj. Çfarë do duhej se në rast të se ky projekt rindërtimi mbas rreth 1 apo dhe 2 vitesh apo dhe diçka më tepër do të përfundonte, çfarë do të ndodhte më pas me këta persona të cilët do t'i ofronin për këto 3 vjet le të themi këto kushte pune? Do duhet shkonim dhe në vimësi apo jo? Ju keni shumë të drejtë dhe përsëri po e përmend. Nëse do vini re programet e të majtave për një mend të majta sot, ndër pikat kyçe të tyre është rikthimi i njerëzve të cilët janë detyruar të emigrojnë për shkak të kushteve ose të politikave të zbatuara në vend deri më sot, domethënë. Kjo është një ndër pikat kyçe. Atëre, kur kemi gjithë ta njerëz siç e thoni ju që kanë emigruar, qofshin këta punëtorë të krahut apo të mendjes, apo njerëz të arsimuar plot, si t'ia bëjmë? Në fjalë, kryeministri duhet të ngrysej dhe të gdhijej themi ne me shqetësimin se si t'ia bëjë që të tërheqin në vend pikërisht njerëzit që janë detyruar të largohen. Dhe që t'i tërheqin në vend në kushtet e emergjencës sidomos, po marr rastin për shembull kur ishte depresioni i madh në vitet 29-30 në Amerikë, atëherë Roosevelti me politikat e veta krijoi një politikë të tërë sociale e cila me investime shtetërore arriti të krijonte një mirëqenie e ngriti mirëqenien sociale, pra vendosi standarde ta quajmë kështu. Se nuk është çështja thjesht që hajde përfshihuni një projekt rindërtimi 2 vjeçar po themi dhe pastaj vemi aty prapë ku jemi. Çështja është se si tani me këtë që na ndodhi të marrim një hap cilësor para për të përmirësuar kushtet e punës në Shqipëri. Dhe me kushte pune në kuptoj jo thjesht siç e përmenda punëtorët e ndërtimit, minatorët e merat, po përfshim të gjithë grupet, të gjithë si shoqëri pra. Standarde, kjo ndikon drejt për drejt në standardet e jetesës pastaj pra. Sepse edhe orari i punës, edhe paga që marrim, edhe kontratat që kemi, edhe diçka tjetër pra. A i kemi realisht fuqit për ta bërë këtë gjë pra, për të ofruar këto kushte, këto standarde dhe për të vijuar, për ta mbajtur këto standarde deri në fund? Po unë sinqerisht mendoj se i kemi. Domethënë jemi në një fazë të këtij tranzicionit ton 30 vjeçar, ku nëse vëmre unë besoj se kemi një pasuri të akumuluar brenda vendit, por problemi është që është akumuluar në pak duar. Pra është akumuluar në pak njerëz që në mënyrë të përgjithshme këtu quhen oligark në atë kuptimin që influencojnë drejt për së drejti politikat shtetërore për përfitimet e tyre private. Se nëse mendoni ne paguajmë taksa, po pjesën kryesore të taksave për shembull e paguajmë si akcizë. Pra është taksë e cila na mbivendoset pa e kuptuar fare. Pastaj paguajmë taksa të tjera, si për shembull trau për të kaluar në morin, që edhe kjo është një taksë e shtuar që i shkon oligarkut. Pra, fakti që ne kemi disa njerëz me një pasuri të pallogaritshme, ose të pa krahasueshme me pagën mesatare në vendin tonë, le të kuptosh që nëse politika do të ndryshojnë, do orientohet drejt një farë drejtësie sociale, le ta quajmë kështu. Pra një farë tendence për të marrë pak më shumë nga ata që kanë jashtëzakonisht shumë, në mënyrë për ta shpërndar jo thjesht në terma pagje, por edhe për të ofruar shërbime publike. Neve sot shërbimet publike pra i kemi në situatë skandaloze, dhe kjo është ndër arsyet pastaj sepse largohen edhe mjekët, edhe pedagogët,
edhe të gjithë tjerët, por edhe ata që janë siç e vënë të punësuar në sektorin privat, edhe aty kushtet pra janë këto që janë pikërisht sepse nuk ka të drejta. Dhe pa e ngulitur edhe një herë në mendje që pa u organizuar sindikalisht nuk mund të fitojnë këto drejta. Nuk ka mënyrë tjetër kolektive për të fituar këto drejta. Mund të presim që të ngrihet ndonjë parti politike kështu edhe të presim që të bëjnë ndryshimin e madh, por ama ne duhet të jemi gati si shoqëri. Duhet të jemi të përgatitur për të thënë fjalën tonë. Domethënë po marr një shembull në Kanada për shembull, pa u konsultuar të gjitha sindikatat, nuk mundet që një ministër i punës të ndryshojë ligje në aspektin e punës, në marrëdhënien e punës, po them. Duhet konsultimi me të gjitha sindikatat në fillim. Dhe është një gjë normale, siç ju thash, sepse nëse nuk ndodh kjo gjë, atëherë shkohet në grevë, atëherë paralizohet prodhimi në vend, Pra kjo është një histori të cilën bota perëndimore e ka mësuar ndër dekada të tëra përpjekjesh kolektive të njerëzve të thjeshtë të punëtorëve. Pra të drejtat e tetorashit, e drejta e fundjavës, e pushimit, e drejta e pagës minimale, e kontratës kolektive, të gjitha këto nuk ka ardhur një president dashamirës dhe ua ka dhënë njerëzve ose punëtorëve. Janë përpjekjet e tyre ndër dekada ato që kanë detyruar të ulen dhe të bëjnë marrëveshje që okay, kjo gjë është e drejtë, kjo gjë duhet të funksionojë kështu. Kështu që kjo është demokracia drejt për drejt quhet. Përkundrejt kësaj që kemi ne këtu që një herë në 4 vjet votojmë me hedhim atë votën dhe pastaj bëjmë ne si duan. I ngacmuar nga shkrimi juaj në rrjetin social Facebook, shoh dhe një këndvështrim tjetër të gjithë këtij propozimi nga kryeministri Edi Rama për të marrë fuqi punëtore nga jashtë kufive. Nëse nuk do të shkonim në realizimin e gjithë kësaj që tham deri tani, por do të thithnim pra të huaj në vendin tonë. Këta mund mos ishin vetëm nga vende në cilat paguhen apo punojnë dhe më keq se në Shqipëri, por mund kemi gjithashtu firma ndërtimi të huaja, cilat mund vinë dhe të realizojnë këtë gjë në Shqipëri me atë fuqi punëtore të tyre. Po pikërisht prandaj thashë ky është një propozim skandaloz. Kjo gjë mund të ndodhi. Por kur plaga më e madhe sociale që kemi janë kushtet në punë dhe vendet e punës të munguara, atëherë në një situatë emergjence ku praktikisht ka nevojë për fuqi punëtore, të shkosh dhe të kontraktosh një kompani të huaj, e cila do t'i kushtoj po themi taksapaguesit shqiptar 1 me lek, kjo është skandaloze. Kjo është një politik që nuk e merr fare në konsiderat nevojat e vendit dhe më pas të darje në konkluzione, domethënë, sepse e vetmja mënyrë për ta bërë këtë gjë që thoni ju është duke arritur borxhin publik apo jo. Duke na mbivendosur në shpatullat tona një barr të cilën nuk kemi pse ta mbajmë, nuk ka arsye pse ta mbajmë. Pra është absurde në kuptimin që është si të flasësh, është si të shkosh në Afrikë edhe aty vuajnë për ujë, tu apresësh burimin e ujit dhe të thuash na bleni këtë ujin e shishës tani, domethënë. Është situatë absurde në këtë kuptim. Redi Muçi, ju falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit juaj për ftesë.